Opozita dhe opozita u pajtuan për ngritje të një padije ndaj Kekut për mes të cilës kërkohet pezullimi konkursit të fundit në këtë ndërmarje, ndërsa u paralajmruan protesta nëse nuk zbatohet ligji për Robiliqin, sa i përket për parësisë së banorve lokal për punësim në Kek. Nesër, më zvoni, do të drejtohemi gjykatave. Përgjese me padi për pezullim të vendimit të shpallur të konkursit të fundit të Kekut, me qëllim që të rishikohen të gjitha ata që kanë aplikuar, dhe ne do të bazohemi në këto vendime dhe në ligjin për Robiliqin në padin që ne do të bëjmë si palë e tretë. Shefi grupit të asambleistëve të lëvizjesve të vendosi Aziz Bici pati një përplasje me kryetarin e Obiliqit, ndërsa seancën e sot me quajti mashtrim për qytetarët. Tema punësimit që në një nga temat më të rëndësishme dhe të ndjeshme për të gjithë banorët e Kosovës, e posa që veshtë të Obiliqit, po sjellë probleme e shqetësime dhe shumë padrejtësi si rezultati në fashizmit dhe keshme në azimit nga që religia në kohën e të sëmurë. Ku i bazuat premtime tuaja për punësim gjatë fushatës zgjedhore, si pati mundësi të punësohen familjarët e juaj si vllau juaj Enveri, pastaj djali Hysni mjekut kolegut ton deputet. Armen Drushiti nga Lëvizja për Bashkim tha se banorët e Obiliqit janë të pakënaqur në lidhje me punësimet në Kek. Reagimi i qeverisës lokale kundër Kekut është shumë i vonshëm dhe duhet kërkuar fajtorin lart në nivelin qendror, nga se Keku është aset i qeverisë, por si duket ka pasur diku tehur në gosht apo nuk janë bërë mirë hesapet. Gjithashtu propozoj që të ngritet një padi në gjykatë për punësimet e fundit që janë bërë në Kek. Shefi grupit të asambleistëve të lidhjes demokratike të Kosovës, Shai Paloja, tha se në Obiliq po bëhen degradime të mëdha nga cilat po pësojnë qytetarët. Faktikisht, dikush mendon që ky gjë është një dhuratë për banorët të Obiliqit, e nuk mund të jetë ashtu se komuna Obiliqit dhe banorët e saj bëhen degradime të mëdha edhe në mije, edhe në termocentrale. Në emër të banorëve të fshatit Had, foli Labinat Mirena, i cili paralajmëroi protesta nëse nuk përmbushen premtimet për punësim. Këtu është shkel ligji për Obiliqin. Janë shkel dy vendimet kryeministrit Haradinaj për punësim të Hadës së Shqipitut. Kryetore, në ashtë jashtë mlidhja e fundit që banorët e Hadës dhe Shqipitullës marrin pjesë këtu. Tjetër herë na jim në protest dhe nuk i lëshojmë rrugën dhe i sa të kryen premtimet tona pej qeverisë, se nuk shumë kështë. Qështja shpronësimit vazhdon të jetë preokupim i banorve të Shqipitullës dhe Hadës, të cilet kërkojnë që ky proces të bëhet sa më shpejt si dhe të realizohen premtimet e pushtetit qëndror dhe lokal për punësimin e nga një antarit të familjeve të këtyre fshatrave.